Përshëndetje, për t'ju ardhur sa do pak në ndihmë për provimet e lirimit, kam menduar të përzgjedh temën për caktori kallëzuesor, meqense është një temë që shpesh nxënësit stonojnë. Klasa e 9, tema për caktori kallëzuesor, rezultatet e të nxënit. Nxënësi, dallon për caktorin kallëzuesor në fjali, identifikon llojet e tij, tregon rastet e shprehjes së për caktorit kallëzuesor. Krahason përcaktorin kallëzuesor me përcaktorin e thjeshtë. Të diskutojmë së bashku, ç'është përcaktori kallëzuesor? Sa llojesh është? Me ç'pyetje gjendet përcaktori kallëzuesor? Shikoj shembullin më poshtëm. Fjalia e parë, hijet u bën më të dendura, më të zeza. Fjalet e nënvizuara pra janë dy mbiemra, të cilet janë të vendosur direkt pas foljes, por ama lidhet edhe me kryefjalën hijet, por edhe me kallëzuesin u bënë, si u bënë hijet, më të dendura, më të zeza. Treni çanti i lodhur në hapësirën e natës. Fjala nënvizuar, mbiemri i lodhur, lidhet drejt për së drejti me foljen, por edhe me kryefjalën. Fëmijët dëgjonin të mahnitur për rradhat e gjyshes. Fjala nënvizuar, mahnitur. Si dëgjonin fëmijët të mahnitur? Anijet dukeshin si skeletet të bardha. Si dukeshin anijet si skeletet të bardha? Organizimi i orës së mësimit. Gjithë pyetjet e mësipërme do t'u japim përgjigje tani. Çfarë tregon përcaktori kallëzuesor? Është gjymtyrë e dytë e fjalisë. Ka lidhje me foljen dhe nëpërmjet saj me kryefjalën dhe kundrinorin, duke treguar një cilësi të qenies asendit të shprehur nga kryefjala dhe kundrinori. Llojet e përcaktorit kallëzuesor. Është dy llojesh, i kryefjalës dhe përcaktor kallëzuesor i kundrinorit. Tregojmë rastet e shprehjes, nëse shprehet për caktori kallëzuesor. Shprehet me emër. Fjalia, i thërrasim nën, si i thërrasim, nën, për caktori kallëzuesor i kryefjalës. Me përemër, studia për të këtill. Çfarë studia për të këtill? Me mbiemër, ndiheshim të gëzuar si fëmi, si ndiheshim të gëzuar. Me grup emror, kjo i duke gjë më e lehtë, si i duke gjë më e lehtë. Pra me grup emror, me formë të pashtilluar, ishte bërë për të martuar si ishte bërë për të martuar. Foljet me të cilat lidhet përcaktori kallëzuesor. Ja një grup foljesh që gjenden shpesh tek fjalit të cilat përmbajnë përcaktorin kallëzuesor. Bëj, bëhem, emëroj, emërohem, shpall, shpallem, gradoj, gradohem, zgjedh, zgjidhem, por ka dhe foljet të tjera. Me cilën pyetje gjendet përcaktori kallëzuesor? Përcaktori kallëzuesor i kryefjalës gjendet me pyetjen si. Vajza ndihej e lumtur. Si ndihej vajza e lumtur? Shprehur me mbiemër. Përcaktori kallëzuesor i kundrinorit gjendet me pyetjen çfarë? Hëna e ka dritën të zvet. Kujdes. Përcaktori kallëzuesor nuk duhet ngatruar me rrethanorin e mënyrës. Shpesh nxënësit e ngatrojnë meqense gjendet me të njëjtën pyetje. Por rrethanori i mënyrës ndryshon. Le të shikojmë ndryshimet. Rrethanori i mënyrës tregon mënyrën e kryerjes së një veprimi. Përcaktori kallëzuesor tregon cilësinë e sendit të shënuar nga kryefjala a kundrinori. Ndryshimi i dytë. Rrethanori i mënyrës nuk shprehet me mbiemra. Ja fjalit. Ai duke i but, si duke ai, i butë, përcaktor kallëzuesor i kryefjalës. Ndërsa, në fjalin, ai fliste me butësi, me butësi në që mënyrë fliste, rrethanor mënyre. Krahasojmë përcaktorin e thjesht me atë kallëzuesor. Përcaktori i thjesht, ndryshon nga përcaktori kallëzuesor, bën pjesë në grupin emror, pra ka si fjalë drejtuese një emër. Përcaktori i thjesht, përcakton një emër në grupin emror, ka gjithmonë përpara një emër. Pyetja është ç, por ama këtë pyetje ja drejtojnë fjalës bërtham ose emrit. Përcaktori kallëzuesor bën pjesë në grupin foljor, siç e pam edhe më tej, vendoset pas foljes, por ka raste kur del edhe para foljes. Vendoset pas foljes, por edhe para saj, tregon cilësi të kryefjalës dhe kundrinorit. Pyetjet janë si përcaktori kallëzuesor i kryefjalës dhe çfarë përcaktori kallëzuesor i kundrinorit. Të mbajmë mend. Kemi marrë mbiemrin i bukur, ta përdorim në tri funksione të ndryshme. Ky flamur është i bukur,
kemi thënë te kallëzuesi folja jam plus mbiemër është kallëzues emror, pra ndërtuar në këtë formë jam plus mbiemër. Ky flamur duket i bukur. Si duket ky flamur? Lidhja dy fishe mes kryefjalës dhe kallëzuesit, pra tregon një cilësi të shënuar nga kryefjala. Përcaktor kallëzuesori shprehur me mbiemër. Ky flamur i bukur është i yni. Mbiemri i bukur gjendet më njëherë pas emrit dhe i takon të jetë përcaktor i thjesht me përshtatje. Shpresoj të kem qenë e qartë me juve. Faleminderit.